Besoj që më duhet bashkëpunim, më duhet të kuptoj, më duhet të përcjellni edhe ju mesazhe, më duhet më shumë siguri. Mendoni se ka nevojë për ndryshim ndaj kasterit, të cilët prit të shkoj një herë atje, pastaj të shikoj. Besoj që gjërat kanë vënë aty. Ne kemi një bashkëpunim shumë mirë me Bashkimin Evropian, sepse i pari ka treguar gjithmonë këtë gjë. Dhe dyta që kemi shumë të mirë është që ne sapo kemi filluar një reformë ose një mbështetje më mirë për gjithë fermerët nëpërmjet mbështetjes që po i bëjmë për uljen e gjithë barierave fiskale dhe procedurale për naftën, që kështu ka dy gjëra të mira për të shkuar përpara. Më shumë i parë dhe më shumë lehtësi. Mendoni kemi dhe më shumë eksport. Mendoni se presidenti do ju shkaktoj vështirësi ekonomike? Jo, kjo është detyrë e presidentit. Unë pres